Moi je peux te faire une fois. Studentët e Universitetit Luiç Gurakuqi të qytetit të Shkodrës janë bashkuar protestave të studentëve kundër tarifave të vendosura për provimet e mbartura. Ata fillimisht kanë marshuar në rrugët e Shkodrës, nga godina e Fakultetit të Shkencave të Natyrës, për të ndalur në sheshin 2 prilli. Kërkesat e tyre janë të qarta: heqje tarifash për provimet, kushte më të mira në universitet. I vlen të sot gjithë studentët për të mbrojtur drejtat tona, drejtat e mbrojtura në kushtetutë dhe ligje, të cilët ne kërkojmë na pllakosin heshtet, por jo. Ne jemi sot këtu si student dhe si përfaqësues të studentëve, si Këshilli Studentor, për të mbrojtur drejtat të cilat janë bërë të qarta të qeverisë edhe në Tiranë, e cila është heqja tarifës shtesë për provimet e mbartura, është përgjysmimi i tarifave, përmirësimi i kushteve në shkolla dhe në konvikte, dhe përmirësim më cilësor dhe më të mirë. Mos mesin thjesht një protest formale, si shumë protesta të tjera në vendin tonë. Të mesin një protest me kamgulje deri në plotësimin e kushteve që kërkojnë studentat e Shkodrës tonë Shqipnisë. Ju kërkoj që dhe prindërit tonë, sa ato ju vjen marra, barra, barra rëmë, që të vinë të mlallen bashkë me ne, se tonë e dim, se ekonomia vendet si jashtë. Të bashkojnë me kazën tonë, e letecim për para që të kërkojnë drejta tona. Ju gjithë e dini se e cila është kostoja, e cila duhet me përballu një familje për me muajt një student. Ashtë si është e po përballushme, ashtë e po pranushme që një vend i varfër si Shqipëria me pas tarifat më të larta në Europë për arsim. Duhet me ju rikthy vëmendja universitetit, por kena dhe kërkesa për rektoratin sot. Ashtë vendos që vitin e kalum që mesatarja për të mbrojt një test diplome të jetë non. Dhe ashtë bo, po ashtë turp, dhe turp du të me një gjuhë për jush. Me tonë e protest janë bashkuar dhe qytetarët e Shkodrës. Ata prind që kanë ta fmi, me ardhë të tanë, se e lek të prindve, janë pensionet të prindve që i bajnë fmi. Jam një prind që kam sakrifikuar për tre fmijët e mi në shkollime në universitet. Djali im nërpret studime dhe i të denigja të jashtë sot. Turp! Prandaj, ju mos e nërpreni për asnjë moment grevën tuaj. Ju jeni në të drejtën tuaj. Nuk ka të drejt studenti të ketë të drejtat e tija. Studenti është i fis, populli është i fis, janë komplet të kontrolum dhe tua përfundimisht sot. Ndërkohë dhe pedagogu i lidhësisë në universitet, Arben Prendi, mbështeti protestin e studenteve dhe kërkoj që të mos të rishin nga ajo. Solidarizohena me gjitha kërkesat tuja, janë kërkesat drejta e legjitime, mos u mashtroni nga premtimet me fjalë boshe. Unë do të kisha thënë që t'i shtoni edhe kërkesat tjera. Bravo! T'i shtoni kërkesat sepse tani është momenti që shumica për e ty në zilën. Për shembull, do t'ju kisha sugjeru që të hiqet mesatarja nota 7 që është vënë nga Ministria e Arsimit pa u konsultu me universitetin fare për pranimet e reja, gjë e cila ka rreziku mbylljen e disa degëve të universitetit tonë. Vetëm marrveshja me shkrim i jep forcë ligjore akteve që do të fitoni ju në ditë tuaja të protestës.
Ju përshëndes gjithëve, do kisha dasht kishin edhe ma shumë kolegë të mi këtu, por me siguri ata ju solidarizojnë nga larg. Protesta vjoj me marshim në përqytet për të përfunduar të godina Fakultete Shkencet e Natyres, ndërko protesta do vjoj dhe në përmbushin e kërkesave të studentëve nga na qeveris dhe nesë do organizohet e rallës në 10 në sheshin 2 prilli.